Kuvendi i Kosovës do të mblidhe sërish në datën 2 tetor për të vazhduar seancën konstituive. Edhe në rendin e ditës të kësaj seance mbetet zgjedhja e kryetarit të kuvendit dhe kryesisë së saj. Ndërkohë, në fillim të javës, presidenti i Kosovës Ati Fete Yahjaka do të nisë një sër konsultimesh me liderët e partive politike për të folur rreth mundësisë së gjetjes së një zgjidhje për formimin e institucioneve të reja të dalë nga zgjidhjet e qeshorit. Zëdhënësi i presidentes Yahjaka, Arben Vllahiu, ka përjashtuar mundësinë që presidenti ati drejtohet edhe një herë gjykatës kushtetuese për të kërkuar përgjigje me arsyetimin se kjo procedurë ka përfunduar me dy përgjigje të këtij institucioni. Në seancën e fundit të zhvilluar, Partia Demokratike e Kosovës dështoi ta zgjidhë Ersin Bajrami si kryetar të kuvendit, pasi mori vetëm 44 vota, e në anën tjetër bloku i katër partive Vlan insiston se Partia Demokratike e Kosovës duhet i hap rrugë dhe të lejojë zgjidhjen për kryeparlamentar Isa Mustafën, duke thënë se i ka numrat. Referuar vendimit të gjykatës kushtetuese, Partia Demokratike e Kosovës këmbgul se kryeparlamentari u takon vetëm atyre.